Në kazer më në Ferizaj, të bërë rekrutimi 61 pjestoarve të FSK-s nga komunitetit Fjo Shumic në Kosovë. Në këtë ceremoni ku morën pjesë edhe personalitetet të vendit dhe ndërkombëtare, u vlerësua se ky proces është edhe një hap i guximshëm drejt progresit të së ardhmës ushtarake. Presidenti i vendit Hashim Thaçi tha se është i sigurt që pjestarët e komuniteteve do të kontribuojnë në ruajtjen e paqes në rajon. Thaçi ka kujtuar se ai, institucionet vendore dhe ndërkombëtare janë duke punuar për ndryshimin e të ardhmës ushtarake të forcës dhe sipas tij askush nuk mund të friksohet asaj, as në Kosovë e as në rajon. Askush në Kosovë, në rajon, apo edhe më gjerë, nuk duhet të shqetësohet për këtë proces të natyrshëm dhe të domosdoshëm. Në them me bindje këtë gjë, sepse FSK-ja sot nuk dallon shumë nga ushtritë e tjera. Ndërsa, jam i sigur se pas transformimit, ju pjestaret, e të gjitha komuniteteve, në të vazhdojnë të shërbeni me dignitet, në interes të mbrojtjes, të sovranitetit e Kosovës, të mbrojtjes e pronës dhe trashëgimis suaj. Ju, edhe sot, po kontriboni në ndërtimin dhe ruajtjen e stabilitetit rajonal dhe ati global. Sot, pjestaret e FSK-s, me dignitet dhe krenari, po përfaqësojnë Kosovën në arenën ndërkombëtare, duke sjell rezultatet e shkëlqyera, shpesh herë, edhe duke zënë vendet e para me gara të ndryshme ku konkurrent janë përfaqësuesit të ushtrive të vendeve me standarde më të larta. Përbërja shumë etnike FSK-s është mesazhi më i mirë se si duhet të jenë integruar komunitetet në jetën shoqërore dhe institucionale të një shteti demokratik ku çdo qytetar përbën vlerë të shtuar të shtetit. Presidenti tha se FSK-ja është në hapat final të saj, e të cilat do t'i bëj me partneritetet ndërkombëtar dhe kjo është parakusht që duhet plotësuar që Kosova të jetë pjesë e strukturave veri atlantike. Është domosdoshmëri dhe parakusht për proceset e mëtejshme integruese drejt strukturave euroatlantike që të kemi ushtrinë e Kosovës dhe një parakusht e tillë do ta plotësojmë. Prandaj pjestaret e forcës sigurisë e Kosovës mund të krenohen me shumë arritje të realizuara brenda mandatit të tashëm, por jam i sigurt se do të krenohen edhe më shumë me mandatin e ri. Për ministrin e detyr Haki Demollin, kjo që po ndodh sot dëshmon se FSK-ja është forcë e të gjithë qytetarëve të Kosovës, e hapur për të gjithë dhe në shërbim të të gjitha etnive. Ai ka porositur rekrutët e rinjë që të kenë parasysh vullnetin e tyre të madh dhe kalimin nga jeta civile në atë ushtarake, e cila tregon se ata kanë nderuar veten, familjen dhe Kosovën. Ky vullnet i madh i juaj dëshmon se ju keni bërë zgjidhjen e duhur kur jeni përcaktuar për të shërbyer në FSK, për të shërbyer Republikës së Kosovës dhe të gjithë qytetarëve të saj, pa dallime kombi, race apo gjinie. Me këtë veprim ju keni nderuar veten dhe familjet tuaja. Të nderuar rekrutë të rinj, ju po certifikoheni në një moment shumë të rëndësishëm të ndërtimit të kapaciteteve mbrojtëse të shtetit tonë, në kohën kur tani më janë kryer planifikimet dhe përgatitjet e duhura për fillimin e procesit të transformimit të FSK-s në forcat armatosura të Kosovës. Ndërkaq, pjesëtarët e ri të FSK-s nga komuniteti Jo Shumic vlerësuan se për ta është një nder dhe privilegj për të shërbyer vendit ku jetojnë. Unë jam rekruti Nenad Maksimovic nga Graçanica. Vendosat i bashkohen FSK-s sepse në Kosovë nuk ka shumë vende të punës dhe duke parë se si është këtu, më pëlqeu dhe aplikova. Andaj, ja sugjeroj që do të rio të aplikoj, sepse është mirë dhe nuk është asgjë e rëndë. E Stefan Durkic, që vjen nga veriu i Kosovës, thot se komentet nga rreth i tij janë të ndryshme, por Durkic shpreson që do të mësohen edhe ata, por edhe ai. Ai tregon se ishte duke kërkuar punë, por edhe i pëlqen jeta ushtarake. Përndryshe, edhe babain e ka polec dhe i pëlqen kjo punë, kështu që ka vendosë t'i bashkohet FSK-s. Këta janë rekrutët e parë për vitin 2017. FSK-ja deri më tani ka 8% pjesëtar të minoriteteve në përbërjen e vetë.